Për herë të parë, 800 thesare të rralla, inkunabula apo dhe dorëshkrime që ruhen në Bibliotekën Kombëtare janë ekspozuar në qendrën për hapje dhe dialog në kryeministri. Libri më i vjetër që drejtori Piro Misha na tregon në këtë 100 vjetor të themelimit të Bibliotekës Kombëtare është Letra mbi Kuvendin e Mantovës i Papa Piut II, bashkosit të Skënderbeut, botuar në 1473. Rreth 800 objekte, për nga cilat rreth 80% jepen dalin publik për të parë. Pjesa më e madhe dërmuese tyre janë shekujt 15, 16, 17, 18, do më hyn në kategorinë antikuarve. Është Papa Piu, është njëkohësisht Shën Agostini, janë botime të rralla, që janë inkunabula, janë të 1400-ës, që që shikoni këtu janë me vizatimet të bëra me dorë, me arë. Antikuarët e shkruar nga vendas dhe të huaj, kushtuar Skënderbeut, librat e ndryshëm të autorve greko-latin, dorëshkrime orientale, me përmbajtje fetare, dhe deri tek veprat e Aristotelit apo Ana Komenës, zënë një tjetër hapësirë në këtë ekspozitë. Biblioteka ka një numër shumë të madhë vepra Skënderbeut, dhe rëgën qartë shërënësi ka pas në Evropë, dhe aty kemi Ana Komnenën, vajzën e perandorit të Bizantit, nga kronistat më të famshme të periudhës bizantine, një libër ku përmendet për të parë shqiptarët. Veprat e Buzukut, Bardhit dhe Bogdanit, hartat e hartografëve të kohës, apo edhe veprat e rilindasve shqiptarë si Sami Frashëri, Pashkovasa, Jeronim Derada, Dora Distra, deri tek ditarët unikal të albanologut Franz Nopça, nuk mund të mungonin në këtë hapësirë. Këtu kemi autorët tonë të famshëm, është Bardhi, fjalori tia, prapë Pjetër Budi, Kuvendi Arbrit. Kjo është shumë interesante, është është ikona e shënëmërisë së Këshillit të Mirë. Sipas legjendës, me rënjen e Shkodrës në pushtimin Osman, kjo ndodhi një mrekulli, kjo fluturoi dhe ikon Itali kur ikën dhe shqiptarët banorët e Shkodrës që u larguan për të shpëtuar nga pushtimi Osman. Misha dhe drejtorisha e qendrës për hapje dhe dialog ndalin tek puna e bërë për çeljen e kësaj ekspozite, por edhe rëndësia e përzgjedhjes së kodit për ekspozimin e tyre. Ekspozimi i një ekspozite kaq të madhe kërkonte mundësi financiare, mundësi logjistike dhe mundësi njerëzore, por njëkohësisht mundësi ruajtje. Vetë kremtimi i 100 vjetorit të bibliotekës ka rëndësinë saj madhore, po mbi të gjitha, sepse së bashku me bibliotekën kodi hap dyert për publikun dhe bibliotekën e ti për të zbuluar thesaret e papara më parë në sytë tanë të kësaj biblioteke që vërtet pas ka pasur perla. Në fakt, qendra për hapje dhe dialog, këtë mision ka. Pra, e ka hapur gjdo ambient të saj për këtë ekspozitë të jashtëzakonshme dhe nëpërmjet librit do që të dialogoj me publikun, megjithëse është një kohë pandemie. Ekspozita Fjalët fluturojnë, shkrimi mbetet do të qëndrojë hapur për publikun e gjerë deri në datë 31 tetor në COD.